Aktivistja mirënjohur serbe Natasha Kandish ka shkruar në rrjetin social X se me pranimin e marrëveshjes gjermano-franceze, marrëveshjen e Brukselit dhe aneksin e Ohrit, Serbia ka pranuar Kosovën si shtet të pavarur. Realiteti i Kosovës së pavarur, Natasha Kandish ka shkruar se ka ardhur si pasojë e krimeve të luftës të kryera me regjimin e Slobodan Miloševićit, po, duke nënshkruar marrëveshjen e Brukselit, marrëveshjen e Ohrit dhe dokumentin gjermano-francez, Aleksandar Vučić ka pranuar realitetin se Kosova është një shtet i pavarur. Do të shtoja se ky realitet është pasojë e krimeve të luftës nga Jugoslavia, shkruan ajo. Familja veprimtarit Haki Meri kritikon kryetarin e LDK-s Lumir Abdigjiku për ta quajtur disa figura politike mercenar selektiv, sipas tyre akuzat duket se aludojnë te Agim Veliu, i cili guxoi të flasë ndërkohë që sipas kritikëve të gjithë ata që mbështetën Hashim Thaçin për president kanë qenë mercenar të vërtet. Shkrimi vë në pikpyetje përgjegjësinë e Abdigjikut për humbjen e LDK-s dhe akuzon se pa dorëheqje po i shërben interesave të partive të tjera si lëvizjave të vendosje dhe guxo, duke shkrih LDK në favor të tyre. Autorët paralajmërojnë se nëse vazhdon kështu Abdigjiku mund të mbetet i njohur jo si reformator, por si kryetari që dobësoi partinë e Rrugovës. Në vim shkrimi i plot, Lumir Abdigjiku kundër Agim Veliut. Lumir Abdigjiku, siç duket, ka shpikur një profesion të ri politik, mercenari selektiv, apo aludon me Agim Veliun vetëm se guxoi të flasë, por harron se mercenarët e vërtet në LDK kanë qenë të gjithë ata që i shtruan qëllimin e kuq Hashim Thaçit për president, edhe pse ky i fundit e kishte masakruar LDK-n e Rrugovës në të gjitha drejtimet. Tani pyetja që s'po merr përgjigje është kjo, për cilin mercenar kishte fjalën Lumiri? Isën apo Agimin, sepse realisht të dy e kishin bërë Thaçin president teksa Thaçi njihet si iniciator, organizator dhe urdhërdhënës që kishte drejtuar dhunën ndaj politike ndaj LDK-s. Agim Veliu sot del si kryenëritës i vonuar i zgjedhjes shpëtuese brenda LDK-s, pas humbjes së zgjedhjeve të 28 dhjetorit 2025, por çuditërisht nuk i përmend kur vrasjet politike as shikun, as dosjet as atentatin ndaj vetes, ndërkohë Lumiri thotë do ta marrë përgjegjësinë për humbjen e LDK-s. Mirë, por përgjegjësia, pa dorëheqje, është si pendimi që s'vlen asgjë, nëse nuk largohet Lumiri realisht, po i shërben kauzës së Hashim Thaçit, duke shkatruar elektoratin e fundit i dekist. E bukur është kjo, në të njëjtën kohë, ai po ndihmon lëvizjen vetvendosje dhe guxon, duke e shtyrë elektoratin rrugovian të emigrojë masivisht. Pra Lumiri na del politikan multifunksional, punon për shikun, duke u zbrazur LDK-n, punon për lëvizjen vetvendosje duke ja forcuar elektoratin, e kështu mirë ka, punon për guxon duke ja trashëguar strukturat, edhe këto mirë ka, dhe në fund thot se po i ringjall LDK-n, një mision i suksesshëm. Për të gjithë përveç për LDK-n, nëse vazhdon kështu Lumir Abdigjiku nuk do të hyjë në histori si reformator, por si kryetari që i shkriu LDK-n për të gjithë të tjerët. Lumir vazhdo se njeriu ndonjëherë duke bërë keq, ton edhe mirë.